spiele gjithmonë ka ruetur nga mungesa e pak të respektit të qeveritarëve, qytetarëve ndaj medieve. Pra që është dhe me dhimbshme në këtë moment dhe që do ja shtoja kësaj kronike që ishte tërësisht e plotë, mund të jasë një presje, është fatkesia se sot Edi Rama po ushitet organizma e ndërkombëtare amerikanëve, Reporter pa kufi në Paris, e shumë tjerëve, sikur ai vetë është viktimë e medieve. Kjo është e tmeshme sot. Dhe unë nuk e di nëse e lexuat raportin e Dashit, që Shqipëria komentuar shumë si kritik ndaj Ramës, nuk e mora ashtu. Nuk e mora ashtu. Raporti Dashit ishte kritik ndaj medieve. Raporti Dashit çonte përmendimin tim ujke mulliri i Ramës. Që thoshte që gazetarët, që mediat bën gjoba, që mediat bën kështu, që thoshte që Shqipëria janë ka shumë media të tjera, por pak pavarura, sepse janë të varura nga punarët e tyre. Pra dhe një me kujdes, po krijohet një tell story në Shqipëri, që janë mediat që i bien në qafë Ramës. Po pras në aspekt ndërkombëtar, se jam jashtë edhe duhet se zbën të ditë nga këtë kurth. Ai thotë, shikoni, nuk keni, sa keni Francë të juve, në Francë ne kemi katër televizione që janë që japin tre publike, tre private dhe një publike që japin 24 orë flux lajmesh. Në rregull, në Shqipëri sa keni 14. Ai mjafto me ta gjëra të tilla sepse e bën si çdo qefi ai të jetë në mënyrë të coptuar ato informacionet. Sot shikoni, kam lirë plot Shqipëri, secili kërkon mund të shpreh çdoj. Edhe po, dhe kjo është ana Maja e Zbegut, po po të hysh në rrënjë. Ke shumë gjëra të tjera, po merrni rastin e Veliajt. Rasti i Veliajt është thjesht sot i thua një dalje në Majtë e Zbegut, të asaj që filloi që me zgjedhjet në 2021-shin kur ju mor databazi 900.000 shqiptarëve, apo jo? Ato që bën Veliajt sot është vazhdimi i asaj, pra është dhunimi i të dhënave personale.